Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Zbulimi I fundit, pija e cila heq kilet e teperta dhe mbi të gjitha, është tepër efikase për stomakun, koston e ka pothuajse zero. Ndër shumë erza që mund të përdorim në gatim për të shijuar ushimin, ka disa që kanë vlera me të vërtet të dobishme. Erzat mund të na japin përfitime të pabesueshme që ne asgjë mendojmë të jetë mundur. Një nga këto është shafrani, një erëz e verdh, e lindur në Azin Juglindore dhe me një shije shumë të forte të veçantë. Me shafranin e Indis mund të përgatisim pijen e mrekullisë. Ne mund ta përdorim atë për të shijuar supëra ose çfarëdo lloj gjelle që kërkon erza të veçanta. Por shafrani indis ka vërtet vlera të pabesueshme. Për të listuar disa, ka veti antikancerogjene, antidepresive, antiinflamatore dhe veti letësuese për dhimbjen. Megjithatë, trupi ynë nuk mund ta thithë atë mirë, kështu që është e këshillueshme ta merrni atë një herë në ditë me doza rreth 4 gram. Shafrani indis përdoret si analgjezik për dhimbje të përgjithshme dhe inflamacion të ndryshme. Në fakt, ai është një zëvendësues I shkëlqyer për medikamente që shpesh I marrim, por në realitet, ato nuk janë të mira për trupin dhe organet tona. Shafrani indis është me të vërtet I mirë për trurin, në mënyrë të jashtëzakonshme ndihmon në ngadalësimin e plakjes së qelizave të trurit, duke parandaluar shumë sëmundje si Parkinsoni dhe Alzheimeri, të cilat shpeshherë janë të pashpjegueshme dhe pa paralajmëri me moshën. Sa I përket vetive antikancer, ai është me të vërtet efektiv. Në vendet ku konsumohet një përqindje e lartë e shafranit të indis, ne gjejmë një shans shumë të ulët të prekjes nga kanceri, pra parandalon kancerin e mëlçisë, gojës, mushkërive dhe lëkurës, veshkave e prostatës, por gjithashtu parandalon leucemin. Për më tepër, është një mbrojtës I shkëlqyer I stomakut ton dhe forcon mbrojtjen ton nga imunitetit. Mbi të gjitha, parandalon të gjitha ato sëmundje që ndodhin në sezonën e dimrit, si gripi dhe I ftohti. Për të përgatitur këtë çaj me shafranin e indis, na duhen këta përbërës. 1 litër ujë, lëngu I një limoni, gjysmë lugë gjelle shafran pluhur, gjysmë lugë gjelle pluhur xhenxhefili dhe një çik piper të specit të kuq. Në fillim floni ujin, pastaj shtoni përbërësit në të dhe përzjeni për disa minuta mirë e mirë. Pastaj largoni nga zjarri ujin dhe çaji është I gatshëm për t'u përdorur. Çaji preferohet të konsumohet në mëngjes, në mesditë dhe në mbrëmje. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.